Në Shkodër e solli muzika tradicionale dhe e kultivuar, për të cilën ka nisur edhe shkrimin e një libri që do të shoh dritën e botimit vitin e ardhshëm. Por ndalesa në këtë qytet për dirigentin Eno Koço qëlloi të ishte shënuar, pasi përkonte me 81 vjetorin e koncertit të dytë që nëna e tij, sopranoja e njohur Tefta Tashko Koço, kishte dhënë në Shkodër në 1938. I ftuar nga Art House dhe një cikël biseda është nisur ambi tema e të ftuar të ndryshëm që kanë për qëllim krijimin e një hapësire diskutimi ku secili sjell eksperiencat dhe përjetimet e veta, ai u ndal te kjo krijimtari e pasur e kompozitorëve shkodran. Prenk Jakova, Çezgzadeja, Lec Kurti, Mikel Koliçi, Tonin Harapi e të tjerë janë emra që artisti merituar Koço kanë ndarë momente pune dhe jo vetëm, dhe ballafaçimi me artin e tyre i ka lënë mbresa të pafundme. Tashi kjo është një koincidencë që ju më thoni edhe është kënaqësi gjithnjë të vish në Shkodër. Megjithëse kanë kaluar kaq vite, un kam marrë gjithë këto vite dhe në një mënyrë anë tjetër gjej mundësinë që të bashkëpunoj, domethënë me krimtarin apo me muzikantën dhe këtu shumë është vërtet kënaqësi e madhe të vish në Shkodër. Kompozitorët shkodran apo muzikantët shkodran në përgjithësi më dilin vazhdimisht përpara, domethënë në ato leximet e mia njëntje, nuk është që unë e kam bërë me një qëllim saktuar të mbledh të studioj muzikantë. Ata vetvetiu më kanë dalë përpara, sigurisht kam shkruar për njërin, për tjetrin, për njërin dhe këto janë shënime që kam bërë në këto spaku 25 vjet edhe më përpara kam bërë, po këto 25 vjet. Kështu që tashti thash pse mos i grumbulloj të gjitha këto në një dhe të bëj një strukturë posaçërisht për këto tre momente të muzikës shkodrane, për muzikën tradicionale shkodrane qytetare, për muzikën shkodrane e përpunuar që u bë nga ana e këngëtarëve lirik të viteve 30 dhe për muzikën e kultivuar artistike shkodrane, domethënë me gjenitë e saj, me kompozitorët aq të mrekullueshëm të Shkodrës, domethënë që kanë mbetur edhe këto. Kjo ka qenë, si thua, dëshira ime. Nuk është kritik me zhvillime që vitet e fundit ka patur muzika, e cila shpesh i ka ikur shinave të tradicionale apo krijimtarisë së bukur. Arsyeja pse ka këtë qëndrim lidhet me traditën e fortë që ka Shkodra, që e cilëson si një thesar kombëtar. Ju prej kjo? Jo, sepse unë them që ajo traditë e lashtë që është në Shkodër s'ka për të zhdukur kur. Këto janë çështje mode. Në çdo epokë, në çdo etapë historike ka pasur moda të ndryshme, dikur në një influencë, dikur në një. Kështu që nuk duhet mërzitur, ka kaq shumë tradita, kaq e thellë në Shkodër. Nën toka muzikore e Shkodrës është shumë e pasur. Mbrëmje u shënua edhe me risjedhje të disa prej këtyre krijimtarive për të pranishmit me zërave brillant të skenës shqiptare. Eno Koço ka punuar si dirigent i Orkestrës Simfonike të Radiotelevizionit Shqiptar dhe më pas drejtoi Orkestrën Simfonike të Kairos në Egjipt. Punoi për 19 vjet si dirigent i Filharmonisë së Universitetit të Leicestrit në Angli, si dhe bashkëpunoi me një rall orkestrash dhe koresh lokale të Anglisë së Veriut. Bashkëpunime dirigjoriale ka mbajtur edhe me Teatrin e Operës në Tiranë, të Shkupit, Filharmoninë e Bukureshtit, Akademinë Muzikore të Roklavit, Filharmoninë e Kosovës e të tjerë. Mbi muzikën shqiptare ka mbajtur leksione në universitete dhe qendra kërkimore të ndryshme, si në Londër, Palermo, Bologna, Cagliari, Strug, Tiranë dhe Selanik. Ai është autor i një sër serie librash dhe artikujsh studimor mbi muzikën shqiptare që janë botuar edhe në Angli, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Itali, Maqedoni e Gjorgji.